Drejtuesi i furgonit, Ministrisë së Shëndetësisë është përfshirë në një aksident si pasojë një arresti kardiak që ka pësuar teksa drejtonte mjetin. 50-vjeçari Ardian Stafa ka humbur kontrollin e mjetit që drejtonte pasi ka pësuar një arrest kardiak teksa ngiste furgonin në aksin rrugor Lezhë-Milot. Për pasojë mjeti ka dalë nga rruga ndërsa 50-vjeçari ka humbur jetën si pasojë problemit shëndetësor që ka pësuar. Ndërkohë pasagjerët që udhtonin në mjetin e Ministrisë së Shëndetësisë kanë shpëtuar pa lëndime. Vjen hetimet për zbardhjen e rrethanave të kësaj ngjarje.